Unë ditë që po e keni fatin edhe mundësin edhe po edhëtoni kudën e për botë, po shkani po shetetni bashkë, bashkë me familje, pa. Kuptohet, edhe me shëshnije me rethe me krejtë. Po. Është knatësi e madhe ku mundesh për me vizitu. Po, në anën tjetër dhe me thonë, jonë ato komentet e pa fund me portalet që dhe faktikisht nuk ndalen. Po e marrë shembul që e këtë ras dini është me ylkën Maldivës, po Liberta me këndë është. Me dini edhe me ylkën. Me familje të të me familje. Se i ka dy pushime Liberta. Që shë si viteri natën e partë me familje, dytën me shoqërit dhe tretën me frajer. Kështu që ato që jemi me familje shfaqen. E tretën, tretën po më interesant. Ato që shni shfaqen. E treta. Treta që në shfaqa, lo. Ua, në vrajrë, ku është? Ku më i mutër që ai vrajrë që s'peshojim. Do të me na prezentu? Jo, jo, dhe pak edhe na i detë. Edhe pak. Lem të jetoj edhe pak. Dhe me tonë, nuk ka kur gjohet prej portalit. Ja, por që e cek edhe parës portalit, do me thonë kove të fundit, qatë shumë portalit ka pa, do me thonë, no name, që asë nuk e di ka vine, qatë shpesh le dzoj lajme, qoftë për mu, qoftë për tjertë, që ka njerë, së mdoke që për një me ka të bëjme personajët cilat unë e njoj, që hiq ma lërkë se që ta është dalë një lajmi para 6 mujve, që e kishin riciklu, e kishin qitë, sa i përket për portalive një me nuk këmë interesuar, pas që ka thonë, diçka për një deklaratë teme për rogë në Shqipni para disa mujve që kom qenë një intervjist shkurt. Shka me të thonë si përgjigje konkrete, herë jo me lidhen, herë që me lidhen. Ata më dojnë, ata më fejojnë, ata më qesin me kalu me dikon tjetër, i ndrojnë personajët si pas dëshirës të ne. Që fërë dhe të ke feju blerën? E jo, blerën e kena feju për një nëse, dhe ka ndodhë rase. Jo, për me feju, okej. Po Libertën konkretisht, kështë. Une, momentalisht që jam, kam rëdhitës atë shumë njerës të dashën që bojnë muni mirë edhe që më përmbushin, sa që nuk është që kam me të thonë një emër konkret me ta bo filani apo fisteku, është që jam une me ta. Pa. Do me thonë, nuk për të thamë asë që jam vetë, asë që s'jam me dikanë, po jam mirë.